Jogo, se ferir compra. Jogo, a dom bereje. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulina wa ba'd. Të ndëruar vëllezër dhe motra, sonte kalojmë disa çaste me Ebu Ubejde ibn al-Jarrah. Ebu Ubejde, i njohur kështu shkurtimisht, sahabi i dashur dhe i njohur i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili pranoi Islamin gjatë periudhës Mekase, i cili shoqëroi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me gjitha udhëtimet e tij. Një sahabi i cili edhe është përgëzuar me xhenet me dëshmitë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe merr pjesë në 10 sahabët të cilët i përgëzoi Muhamedi sallallahu alajhi wasallam me xhenet. Pra duke filluar te Ebu Bekri radhiyallahu anhu dhe kështu me radh deri tek Ebu Ubejde radhiyallahu anhu. Ebu Ubejde radhiyallahu anhu njihet si një sahabi urtar, larg pamës, si një njeri i cili kishte urtësi dhe hikmet në qëndrimet e tia, në vendimet e tia, dhe një sahabi i cili qëndroi afër pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe Muhamedit sallallahu alajhi wasallam e kishte nga sahabët e dalluar dhe të veçantë në mesin e shumë sahabëve të tjerë. Saqë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çdo ummet e ka besnikun e vet. Tha pastaj, besniku i ummetit tim është Ebu Ubejde radhiyallahu anhu. Ebu Ubejde radhiyallahu anhu, pra epitetin e ka besniku. Besniku i ummetit, njëri besnik, dhe ky transmetim shënohet në Sahihun Imam Buharit dhe Muslimit se transmetimi i sakt dhe kjo dëshmi tregon se kemi të bëjmë me një njëri i cili është besnik, i cili është i sigurt, pra besnik në fjalën e tij, besnik në emanetin e tij, dhe e vërejni se gjithë sahabët e lartë përmendur kanë ndonjë veçori, të cilët veçori me të vërtetë formojnë një shoqëri të mirë, dhe me të vërtetë kjo shoqëri ka plotësuar njëri tjetrin me të vetmi qëllim, sepse kjo shoqëri i ka shërbyer Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe i ka shërbyer Islamit, thirrjes islame, dhe i ka shërbyer projektit Islam. Çta bën me dia rëndësinë dhe vlerën dhe peshën e një besniku, dhe jo rastisht që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka spikat këtë veçori dhe këtë cilësi të mirë që ka pasën Ebu Ubejde radhiyallahu anhu. Ebu Ubejde radhiyallahu anhu njihet për nga adhurimi i tij, për nga guximi i tij, për nga trimëria e tij, dhe tregimet dhe historia për këtë burr natyrisht që janë të shumta, por ja që mundohemi një pjesë të tyre të e tregojmë. Saqë Ebu Ubejde radhiyallahu anhu është nga persona të cilët persona u bën shkak për zgjedhjen e Ebu Bekrit radhiyallahu anhu për udhëheqës dhe prijes të muslimanëve pas vdekjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në vendin e quajtur Seqif në Medinë. Saqë Ebu Ubejde radhiyallahu anhu tha, unë mendoj se Ebu Bekri duhet të jetë prijes i muslimanëve, duke e ditë urtësinë e Ebu Bekrit, diturinë e Ebu Bekrit, sinqeritetin e tij, adhurimin e tij, devotshmërinë e tij dhe kështu me radhë. Dhe Ebu Bekri radhiyallahu anhu natyrisht nga modestia e tij dhe drejtësia e tij tha, unë mendoj se duhet të përzgjedhim Ebu Ubejden ose Omerin. E përmendi Ebu Ubejden ose Omerin radhiyallahu anhu që tregoi se sa mendim të mirë që kishte për Ebu Ubejden radhiyallahu anhu. Ebu Ubejden radhiyallahu anhu ishte edhe prijes dhe udhëheqës i muslimanëve, të cilën e pa dërguar Ebu Bekri radhiyallahu anhu në Sham, që atje të përkujdeset për udhëheqësinë islame, dhe ishte edhe komandant i ushtrisë muslimane një kohë. Dhe pas një kohë, në kohën e Omerit radhiyallahu anhu dhe pak para se të ndronë Ebu Bekri radhiyallahu anhu, pa caktuar që Halidi të jetë prijes dhe udhëheqës i gjithë ushtrisë muslimane, Omerit radhiyallahu anhu i pa thonën Halidit radhiyallahu anhu që Ebu Ubejde do ta lë për komandant dhe prijes dhe do t'ja obligoj që ty të konsulton për çështje luftarake. Kështu edhe ndodhi që muslimanët të e çlirojnë Shamin dhe të e çlirojnë kufirin islam dhe të imposhtin romakët, dhe kjo tregon edhe për guximin e Ebu Ubejdes radhiyallahu anhu dhe trimërinë e tij. Por doshte Allah azza wajalla që Ebu Ubejde radhiyallahu anhu të vdesë si shahid në Muas si pasojë infektimit të tij nga sëmundja apo kolera që u pa shpërndarë në atë kohë, duke lutë Allahun azza wajalla që Allahu azza wajalla neve dhe këto sahab,
këto bura të mirë të na rinxhallë së bashku shoqëri me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe gjithë ato bura të mirë për rreth ti. Elhamdulillahi rabbil alamin.